rrëfimet nga Shën Agustini. Matja e kohës dhe lëvizja. Kam dëgjuar të thuhet nga një i ditur se kohët nuk janë gjë tjetër veç se lëvizjet e diellit, të hënës dhe të yjeve. Unë nuk e kam pranuar këtë. Po përse të mos jenë pra edhe lëvizjet e të gjitha trupave? Le ta mendësojmë që yjet e qiellit të ndalen dhe rrota e poçarit të vazhdojë të rrotullohet. A do të ngadalsoj koha me të cilin do të masim rrotullimet e ti, apo të thoshim se kanë kohë zgjatje të njëjtë, apo nëse disa bëhen herë më nga dalë dhe herë më shpejt se disa zgjasin më shumë dhe disa të tjera më pak. Duke thënë këtë, a nuk do të flisnim ne gjithashtu në kohë dhe fjalët tona, a nuk do të numëroni në rrokje të gjata e rrokje të shkurtra? Po si, veç se në bazë dhe tingëllimit të tyre, për një kohë më të gjatë ose më të shkurtër. Zot, jepu njerëzve dhumtin të shikojnë në përpjestime të vogla, mendimet e përbashkëta ndaj gjërave të mëdha të vogla. Janë yjet dhe dritat e qiellit që bëjnë punën e shenjave për stinët, për ditët dhe për vitet. Ato janë sigurisht, por ashtu si unë, nuk do të thosha që rrotullimi e saj rrotë të vogël prej druri është pikërisht dita, po ashtu ajo nuk do të guxoj të mohoj që është pra një periudhë kohe. Dëshira ime është të njoh funksionin dhe natyrën e kohës, për arsye se ajo na shërben si masë lëvizjeve të trupave dhe na lejon për shembull të themi se ajo lëvizje zgjat sa dy fishi i kësaj. Tani quhet ditë, jo vetëm periudha e qëndrimit të diellit mbi horizont, në ndryshim nga nata, por edhe i gjithë rrotullimi që ai kryen nga lindja në lindje, ashtu si kundër themi, kaluan shumë ditë, duke nënkuptuar të përfshira edhe netët përkatëse. Pra me qënë se një ditë plotësohet me një rrotullim të plotë të diellit nga lindja në lindje, unë pyes nëse dita është vetë rrotullimi apo zgjatja e saj apo të dyja këto. Në rastin e parë, edhe si kur djeli ta bënte rrugën e ti në hapsirën kohore të një ore, kjo do t'ishte përsëri një ditë. Në rastin e dytë, me qënë se hapsira kohore midis një lindje të djelit edhe tjetërës do t'ishte një orë, do të dueshin 24 rotullime të djelit që të bëhe një ditë. Në rastin e tretë, nuk do të quaj ditë, as rotullimi i plot i bërë nga djeli në hapsirën e një ore, as një sasie thjesht dhe vetme kohë barabart me atë që zakonisht i duhet djelit për ta përshkuar të gjithë rrugën e ti. Nga një reagim tek tjetri, por të përshkuar ta zëm duke u nisur nga një ndalesë djelit. Prandaj tani unë nuk do të pyes më se çfarë është ajo që ne quajmë ditë, por çfarë është koha që na lejon të masim rrotullimin e djelit, për të cilin do të themi se e ka kryer rrotullimin në gjysmën e kohës së harxhuar zakonisht, në rast se në të vërtetë e ka kryer në një hapësirë kohe të barabartë me ato të 12 orëve. Do të themi se çfarë është në fund fundit koha që do na lejonte të krahasonim dy hapësirat kohore, edhe të thoshim që njëra kohë është sa dy fishi i tjetrës, edhe sikur dielli të harxhonte herat kohë të caktuar e herë dy fishin e saj për të plotësuar rrotullimin e tij nga lindja në lindje. Askush mos të guxojë të më thotë se janë kohë lëvizjet e trupave qiellor, sepse kur dielli u ndal pas lutjes së ndonjërit për t'i lejuar atij të arrinte përfundimin me fitore të një beteje, dielli qëndronte pa lëvizur, po koha kalonte. Gjatë gjithë kohës së nevojshme, as më shumë as më pak, ajo betejë u zhvillua deri në përfundim të saj. Koha pra është diçka si një përzgjatje, tani unë e shoh këtë. Por a e shoh me të vërtetë apo vetëm më duket se e shoh? Këtë do të ma tregosh ti, dritë dhe e vërtetë. Koha, masë lëvizjes. A më urdhëron të miratoj atë që pohon se koha është lëvizje e trupave?
Sigurisht jo. Asnjë trup nuk lëviz jashtë kohës, këtë unë e kuptoj, ma thua ti. Në të vërtet, ndërsa trupi lëviz, unë mas kohës gjatjen e lëvizjes e ti nga fillimi deri në fund. Në qofë se unë nuk kam parë kur ka filluar lëvizja, dhe kjo vazhdon në mënyrë që unë nuk arrita shoh kur mbaron, unë nuk jam në gjendje të mas kohës gjatjen, me kusht që të mos e llogaris nga çasti kur unë filloj të shoh, në lidhje me atë kur nuk e shikoj më. Në qofë se qëndron gjatë në shikim, unë mund të theksoj vetëm se koha e argjuar është e gjatë, por pa e saktësuar sa, sepse për të thënë sa, na duhet neve një krahasim i llojit zgjat aqsa ajo, ose dy fishja saj e kështu me radhë. Ndërsa në qofë se kemi mundur të përcaktojmë largësitë e vendeve të nisjes dhe të mbërritjes së trupit në lëvizje, ose të ndonjë pike referimi për vetë trupin, në rast se lëvizës si rreth një çikriku, atëherë mund të përcaktojmë për sa kohë kryhet lëvizja e trupit ose e një pjese të tij nga një vend në tjetrin. Tjetër gjë është lëvizja e trupit, tjetër ajo që na lejon ne të masim kohë zgjatjen. Kush nuk e shikon se cilës prej dy gjërave i shkon emri i kohës? Edhe pse një trup herë lëviz dhe herë qëndron pa lëvizur, ne e masim se sa kohë zgjat, jo vetëm lëvizja, por dhe qetësia dhe themi ka qëndruar pa lëvizur për një kohë të barabartë me atë që ka kaluar në lëvizje, ose ka qëndruar pa lëvizur 2 ose 3 herë sa koha që ka kaluar në lëvizje, ose sipas përfundimeve të llogaritjeve tona, koha nuk është pra lëvizje e trupave. Koha dhe zëri e tanishmja. Po të rëfej Jezu Krisht, se ende nuk e di se çfarë është koha. Nga ana tjetër, po të rëfej Jezu Krisht, se e di që po i shqiptoj këto fjalë në kohë, se prej shumë kohë është po flasë për kohën, dhe se kjo shumë nuk është gjithë tjetër veç se vazhdimi i kohës. Por si atëherë, në qofë se nuk e di se çfarë është koha? Apo ndoshta nuk di ta them atë që di? Unë nuk di më as çfarë nuk di. Shiko Jezu Krisht, se nuk gënjej për para teje. Shpirti im është si fjala ime, do të ndezësh ti bishtukun tim, Perëndia im dhe Jezu Krisht, dhe do të bësh pak dritë në errësirën time. Koha e matur me kohën. A nuk thot të vërtetën rrëfimi me të cilin ky shpirt thot se unë e mas kohën? Jezu Krisht, unë mas dhe nuk e di se çfarë mas. Unë mas me termakohor lëvizjen e një trupi, po atëher unë mas vetë kohën. Më zvallë mund të mësoj e sa zgjatë lëvizja e trupit dhe sa i duaj këti për të mbuluar një farë largësie, apo duke matur kohën kur lëviz. Atëherë si ta mas vetë kohën. Mos ndoshta e masim një hapësirë kohë me një kohë më të shkurtër, ashtu si që bëjmë me gjatësinë e një kuti kur masim me të gjatësinë e një boshti? Në këtë mënyrë me sa duket ne masim shtrirjen kohore të një rokije të gjatë me shtrirjen e një rokije më të shkurtër, edhe e quajmë të parën dy fishi së dytës. Kështu, ne masim gjatësinë e poemave me gjatësinë e vargjeve. Gjatësinë e vargjeve me atë të këmbëve, atë të këmbëve me atë të rokjeve, dhe atë të rokjeve të gjata me atë të rokjeve të shkurtra. Gjatësinë nuk e masim me faqe, sepse në këtë mënyrë do të masim shtrirjen hapsinore, jo atë kohore. Por me kalimin e tingullit të fjalëve që shqiptojmë duke thënë kjo është një poem e gjatë sepse përbën nga kaq vargje, janë vargje të gjata sepse përbën nga kaq këmbë, janë këmbë të gjata sepse përbën nga kaq rrokje, është rrokje e gjatë sepse është sa dy fishi një rrokje të shkurtër. Prandaj më është dukur se koha nuk ka qenë gjë tjetër veç se një lloj shtrirjeje, një lloj zgjatjeje. Nga çfarë këtë nuk e di, mos vallë vend nga mendja, nuk mund të jetë ndryshe veç se kështu. Jezu Krisht, çfarë mas unë me dëshirë kur bëj një poim apo shpreh një pasaktësi si kjo hapësirë kohe është më e gjatë se ajo, ose edhe të sakt, është sa dy fishi i saj?
unë mas kohën këte e di, po nuk mas të ardhmen, sepse ajo ende nuk është, nuk mas të tashmen, sepse kjo nuk ka as një shtrirje, nuk mas të kaluarën sepse nuk është më, po qëfar mas atëherë? Jo të kaluarën, po kohën që kalon. Në të vërtet, kështu kisha pohuar unë. Vështirësi në matjen e kohës. Këmbëngul shpirti im, shtoje edhe më shumë vëmendjen. Zoti është ndihma jonë, ne nuk kemi bërë nga ne vetë, ai na ka bërë. Për shembull një zë njeriu fillon të jehojë, jehon përsëri dhe pushon. Tani është qetësi dhe ai tingull zanor ka kaluar dhe nuk është më. Ishte ende duke ardhur para se t'i jehonte dhe nuk mund të matej sepse ende nuk ishte. Por edhe tani nuk mund të matet sepse nuk është më. Pra mundej atëherë ndërkohë që jetonte, sepse atëherë kishte diçka për të matur, por atëherë zëri nuk qëndronte në vend. Ikte tutje, kalonte. Në të vërtetë pikërisht duke kaluar kishte një farë shtrirje kohore që mund të matet, ndërsa e tashmja përkundrazi nuk ka shtrirje. Le ta masim mirë këtë kohë zgjatje. Zëri ende jehon dhe duhet matur që nga çasti fillestar, atëherë kur filloi të jehoje deri në fund, kur është shuar plotësisht. Por tingulli i zërit nuk ka pushuar ende, prandaj nuk mund të zgjatet, nuk mund të matet kohë zgjatja e tij. Pasi pushon, tingulli nuk do të jetë më. Atëherë me çfarë metri do ta masim kohë zgjatjen e tij? Megjithatë, ne i masim hapësirat kohore, por jo kur kanë filluar ende, askur nuk janë më, askur nuk kanë shtrirje, askur nuk kanë fund. Ne nuk masim as të ardhmen, as të kaluarën, as të tashmen, as kohën që kalon, megjithse kohën e masim. Deus Creator Omnium. Në këtë vargë me tetë rokje, ndjekin njëra tjetër në rokje të shkurtra dhe rokje të gjata. Çdo njëra nga këto të fundit zgjat, sa dy fishi i çdo njërës prej rokjeve të para. Për këtë unë bindem, duke e shqiptuar vargun i cili është i tillë të paktën për aq sa mund të nxjerrë në paveshi. Meqense rokjet tingëllojnë njëra pas tjetrës, nëse rokja e shkurtër vjen para rokjes së gjatë, si do t'ja bëjun për të pasur rokjen e shkurtër dhe për ta përdorur si metër për të gjatën, si dhe për të gjetur që është dy herë sa e shkurtra, nëse e gjata fillon të tingëllojë vetëm atëherë kur nis të bëhet e shkurtër. Për të matur rokjen e gjatë, ndërkohë që është e pranishme, a mund ta mas dot nëse nuk ka mbaruar? Por kur ka mbaruar ajo ka kaluar. Po atëherë çfarë është ajo që masun? Ku është rokja e gjatë që duhet mas? Ku është e shkurtra që shërben si metër? Njëra dhe tjetra kanë mbaruar së tingëlluari, kanë ikur dhe nuk janë më. Unë mas dhe përgjigje me qetësi, me të gjithë besimin që kemi, te një shqise përdorur. Se njëra është e thjesht dhe tjetra sa dy fishi. Por unë nuk jam në gjendje ta bëj këtë, sepse kanë kaluar dhe kanë marrë fund. Pra unë nuk mas ato që nuk janë më, por diçka në kujtesën time, diçka që ngulitet aty. Ndoqët rrëfimet nga Shën Agustini.